Atëre, sot e kam fjalën i Mara dhe i Mariotët për të votuar. Procesi deri tani ka qenë shumë i qetë. Uroj që ky proces vazhdoj kështu deri në momentin. Uroj që të vazhdoj pra deri në momentin e fundit të votimit qetësia, ashtu sikur se kanë vizotruar një të qetësi edhe gjatë fushatës elektorale. Bëj thirrje gjithë i Mariotëve, gjithë banorëve të bashkisë i Marës të dalin masivisht në votime, të votojnë projektin më të mirë, alternativën më të mirë për i Marën, për i Mariotët, kudo që ndodhet. Nuk është çështja ime, është çështja e organeve, është çështja e KZ-së, e KQV-së, e KQZ-së, çështja e ligjit në fund fundit. Mbi ligjin nuk mund dalë njerëz, kështu që kam atë koment. Faleminderit. Le può trovare.